Lind foshnja nga ADN-të e tre personave. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një foshnje ka lindur duke përdorur ADN-të e tre personave, për herë të parë në Mbretërinë e Bashkuar. Shumica e ADN-s vjen nga dy prindërit dhe rreth 0, një vjen nga personi i tretë, gruaja dhuruese. Teknika e re është përpjekje për të parandaluar që fëmijët të lindin me sëmundjen mitokondriale. Deri në 5 foshnja të tilla kanë lindur, por nuk janë publikuar të dhëna të tjera për to, raportoi BBC. Sëmundjet mitokondriale janë vdekjeprurëse brenda ditësh ose orësh pas lindjes. Disa familje kanë humbur disa fëmijë dhe kjo teknik po shihet si opsioni i vetëm për ta që të kenë një fëmijë të shëndosh. Mitokondrit janë ndarje të vogla brenda afër çdo qelize të trupit që e kthen ushimin në energji. Mitokondria me defekt dështon të furnizoj trupin dhe qonë në dëmtim të trurit, probleme me zemër dhe verbëri. Ato kalohen vetëm nga nëna. Kështu që trajtimi dhurues mitokondrial është formë e modifikuar e IVF që e përdor mitokondrin nga një vezë donatore e shëndetshme.